Gjykata administrative e apelit vendos të pranoj kërkesën e koncesionarit duke urdhëruar shfuqizimin e urdhrit numër 42 dhe detyron Ministrin e Infrastrukturës të ndjek procedurat administrative të parashikuara në ligj duke dërguar për miratim kontratën koncesionare në Këshillin e Ministrave. Por ndryshe nga sa përcaktojnë në vendimin e gjykatës, ju e keni justifikuar dërgimin e kësaj kontrate në mungesën e fondeve për rrugën Thuman-Kashar e përpasoj keni propozuar Ministrisë të miratoj VKM-n 866 datë 29 dhjetor 2021. Këshilli i Ministrave pas propozimit tuaj ju autorizon për të vijuar procedurën e negocimit me koncesionarin. Pra ju, zonja Ministre, e keni refuzuar me arsytimin se nuk keni fonde, ndërko që po ju tregoj që ju kishit 2 miliard në bugjet. Pas negociatave dhe negociatave goxha produktive, duhet theksuar se ju, zonja ministre, në datën 9 majt e vitit 2022, keni formosur kontratën e re koncesionare për rrugën Thuman-Kashar. Por vetëm emri ishte i njëjtë, pasi gjithçka tjetër në atë kontratë kishte ndryshuar. Dhe këtu i ke të gjitha me dokumenta, zonja ministre. Nëse si ke lexuar, hidhi një sy, mund t'i dërgojmë dhe forward që t'i shikosh mirë se çfarë afere korruptive e pastër. Koncesioni nuk do jepej më për 13 vite, po për plot 35 vite. Dhe këtu qëndron e gjithë kleçka, zonja ministre, sepse kompania Gjener 2 SHPK ka paraqitur një studim të ri fizibiliteti që parashikon një mundësi për ndërtimin e kësaj rrugë me fondet e saj pa mbështetje direkte buxhetore. Pra, zonja ministre, kishte një studim të ri fizibiliteti dhe rruga do të bëhej me pagesë. Dhe sot e kësaj dite nuk e ka parë asnjëri këtë studim, sepse ju nuk bëni transparencë dhe e dini vetë se për çfarë mbani peng atë projekt që nuk e bëni transparencë për ata qytetarë. Shteti garanton të ardhurat minimale të llogaritura nga koncesionarit, të cilat si pas kontratës janë 1.3 miliard euro. Kjo në shkelje të hapur me ligjin për partneritetin publik-privat. Po ju jap vetëm disa shifra dhe të dhëna nga raportet ndërkombëtare. Një raport i Bankës Europiane të Investimeve tregon se në vitin 2021, një kontratë koncesionare për ndërtimin një autostrade në Çeki, 32 km të gjatë, si dhe mirëmbajtje për 28 vite, do kushtoj 16.5 milion euro për kilometër. Në Shqipëri, kjo autostradë, ky koncesion do kushtoj 1.3 miliard euro për 35 vite. Ndërtimi, mirëmbajtja dhe transferimi i saj do kushtojnë 61.9 milion euro për kilometër, vlerë deri në 3-4 herë më lartë se partneritetet europiane. E kuptoni ku jemi? Duhet veproj drejtësia, sepse kjo është vjedhje e hapur, një abuzim barbar. Këto shifra tregojnë pirueta që u bën me projektin. Prandaj, kësaj qeverie nuk i interesojnë qytetarët. Prandaj i diskriminon, i mbyt me taksa, i izolon dhe i falimenton. Autostrada Thuman-Kashar nuk është një projekt për interesin e qytetarëve. E theksoj, është një projekt vjedhje dhe pasurimi o oborrtarëve dhe oligarkëve të Edirames. Ajo çfarë bën akoma më shqetësuese është fakti se llogaritë që brenda pak viteve të jetë me pagesë i gjithë taksi nga Balldreni në Fier. Dhe sa do paguajnë qytetarët për këtë aks? Zonja ministre, në hyrje të kësaj interpelance, ju pyeta kush ishte inxhinieri që mbikëqyr punimet. A keni inspektuar ju, zonja ministre, këtë rrugë pasi e keni marrë në dorëzim? Sepse kjo autostradë e ardhme me kilometrin më të shtrejt në Europë, vetëm 2 muaj pas hapjes është dëmtuar, për shkak të cilësisë së dobët të punimeve. Juftoj, zonja ministre, ta bëni dhe një xhiro me makina atje dhe ta shikoni, dhe nëse dënjoni dhe të zbrisni dhe të shikoni cilësinë e dobët të punimeve, që duhet të ishte një autostradë kategorisë A, por aty është vetëm afera radhës korruptive që ka bërë qeveria juaj. Dhe do doja që në këtë interpelancë të ngre edhe shqetësimin që nuk e harrova në fakt, zonja ministre, sepse e kam thonë disa herë nga kjo foltore e parlamentit, që lidhet me vazhdimin e kësaj rrugë dhe pastaj me degëzimin në rrugën e kombit. Koncesionari privat që menaxhon rrugën e kombit
ka vendosur në hyrën dhe daljen e qytetit të Milotit disa barriera betoni, të cilat pengojnë aksesin e lirë të qytetarve në këtë rrugë. Kjo ka sjell izolimin ati qyteti, duke shpopulluar në mënyrë të frikshme, dhe mos më trego as pak fotografi, sepse unë jam rritur në qytet dhe i di mirë problematikat e atyre qytetarve. Dhe ajo oligarku juaj, që ka izoluar qytetin e Milotit, është po i njëti që po dëmton rrugën, është po i njëti që ka dëmtuar urën e Zogut, dhe tregon... Dhe një minutë sa ta përmbyll. Ka mbaruar koha, po. Sa ta përmbyll? A mund ta përmbyll? Përfundoni, po. Dhe për ju e dim se oligarkët vlejnë më shumë se kjo Shqipëria, por ne që kemi vendosur të jetojmë këtu na dhëmb, dhe prandaj këto shqetësime uroj që mos mbetin më në vesh të shurdhër, sepse deri tani nuk keni marr asnjë mas për zgjedhjen e këtyre problematikave. Zonja ministre, ju kërkoj që ta vlerësoni shqetësimin me prioritet dhe të keni një ndërhyrje që nga njëra anë garanton sigurinë në rrugës dhe nga ana tjetër nuk dëmton as banesat as banorët. Ka akuza se këto ndërhyrje janë selektive dhe përdoren edhe për presione politike, por për këtë çështje do merrem një rast të dytë. Dhe për ta përmbyllur, zonja ministre, ju ftoj ta lini propagandën, do duhet të shikoni me prioritet investimet rrugore. Kur them me prioritet, e kam fjalën jo për të vjedhur, por prioritet Zonja për të shërbyrë qytetarëve. Zonja Hoti, përfundoni fjalin, ju lutem, se keni dhe 3 minuta e tjera. Faleminderit. E përfundova, faleminderit. Zonja Balluku, nëse kërkoni të shprehni përsëri, keni 3 minuta kohë.